Një komandant i lartë amerikan në Irak ka thënë se koalicioni ajror i udhëhequr nga SBA ndoshta ka patur rol në sulmet ajrore që vranë 10 njerëz në qytetin irakian të Mosulit. Zyrtarët amerikan pranuan se forcat e koalicionit qëndrojnë pas sulmeve ajrore të 17 marsit në Mosul ku vranë mbi 150 civil, por nuk kanë konfirmuar se nga këto sulme ka patur viktima mes civilëve. Generali Stephen Townsend ka thënë në një konferencë për shtyp në Pentagon se vlerësimi i tij fillestar është se ndoshta ne kemi patur një rol në shkaktimin e këtyre viktimave. Ai ka mohuar akuzat e organizatës Amnesty International më 27 mars se koalicioni i udhëhequr nga SBA-ja kishte ulur masat e mbrojtjes së civilëve, teksa luftimet ndaj militantëve të Shtetit Islamik në Mosul po përshkallëzohen. Më 28 mars OKB deklaroi se mbi 300 civil janë vrarë në Mosul që kur nisi ofensiva për marrjen e kontrollit të pjesës perëndimore të qytetit një muaj më parë.